Campo Orchid Profesionale me keratin e ekstrakt të kenaz nga produkte naturale. Shampo profesionale Orchid keratin me ekstrakt të kenaz për flok naturale është 100% naturale dhe ka këto cilësi. Përmban ekstrakte të kenaz që pastrojnë dhe ushqejnë flokët të dëmtuar. Japin flokut tuaj shkëlqim dhe butësi. Keratina ushqen dhe forcon flokun. Përmban vitaminën P5 e cila ndikon në shëndetin e thellë të flokëve. Kjo shampo jep elasticitet flokut. Për të pasur më shumë eficiencë në flokun tuaj, sugjerohet të përdoret kondicioneri i flokut i cili mund të bëjë që të bëni stilimin që ju dëshironi për flokët tuaj. Përmban ekstrakte të kenaz, parfum, si dhe vitaminën Pro-5. Sa i përket përdorimit, masazhojnë në flokë të lagur derisa të lahen mirë tërësisht. Për çdo pyetje dhe porosina, kontaktoni në linkun e më poshtëm.